Jo, ne ju bëmë dije dhe në fillim programit tonë, bisedën me shkasi ftuar në studio është parukeri Agron Mehmeti, në kuadër të studios së parukerisë, Agi Herë, specialist këtu në Preshev. Agron, fillimisht mirë dita dhe mirë se erdhën në programin e Paraditës. Mirë dita dhe faleminderit për ftesën. Ndihemi privilegjuar kur jam mesën e radio-televizionit Preshevë. Faleminderit. Është më rëndësi të dim për televizionistët tanë, si temë kryesore kemi paralajmëruar edhe trendin e vetullave, si tek meshkujt, ashtu edhe tek femrat. Sa mendoni që i kushtojnë rëndësi femrat dhe meshkujt në vendin tonë se i përket Në vetullave? vendin tonë, sa i përket meshkujve, është një numër shumë i vogël. Shumë është një numër i vogël, atë sa i përket femrave, është numri jashtëzakonisht i madh. I mirëmbajnë mirë, po hecin ha pas hapi me trendin, asa përket meshkujve jo. Te meshkujt jo, është një numër shumë i vogël që i mirëmbajnë. Çfarë sugjerohen tani më në këtë periudhë kohore, vetulla të holla, mesatarisht të holla apo vetulla pak më trasha? Trendi jonë konën edhe në vitin e kaluar edhe në këtë vit vetullat e trasha, se vetullat e holla nuk e kanë atë pasqyrën e ftyrës që ta reflekson ftyrën. Vetulla e holla gjithmonë është gabim, kurse vetulla e trash edhe në vitin e kaluar edhe në këtë vit është në trendi, do të thonë vetulla e trash. Tani më mjaft aktuale është ngjyrosja e vetullave. Si mund bëhet përshtatja e tyre? Ngjyrosja e vetullave është shumë e thjeshtë, ngjyrosët shumë thjesht, do të thonë sikur që ngjyrosët floka, ngjyrosët edhe vetulla, vetëm pse është ngjyra speciale për vetulla, do të thonë dallimi bëhet tek ngjyra, se nuk mund ta ngjyrosh një vetull me ngjyrë të flokës. Nuk ka hidrogjeni është ndryshe, ngjyra është ndryshe. Për sa i përket ngjyrës vetullave, gjithmonë kombinohet me atë të flokës. Do të thonë duhet të jetë çdo Qete herë standard. kombinume standard me qerpikun edhe me flokën që është natyrale, jo me ngjyrën e vetë. Po që tash edhe në trendi është se si po i mban flokë, po e mban edhe ngjyrën e vetëllu. Përpos ngjyrosjes me ngjyrë adekuate për vetulla, në përditshmëri femrat e tona zakonisht vetullën e ngjyrosin me laks apo me ndonjë tip senke që është apostafat për vetulla. Preferohet kjo? Për trendi që tash është edhe microblading, do me thonë vetullat me fije japoneze, Po. që janë kozgjatja është maksimum 5 vite, nuk është diçka tatu, se ka edhe prej tatujev që i bojnë, po ato zakonisht i bojnë tatu ato që s'kanë vetla heqë. Po ngjyra e vetlës, do me thonë nëse s'ka edhe tiket vetla, tiket ngjyrë të bardha, bjonde, ajo nuk do këtë shumë pak, edhe është në trendi që tash me fije japoneze, që po bohët, po i pët forma, po trashët vetla, edhe nuk po ka dalim pi naturalës as pak. Po mirë këtu te na është një shumë i shumë e vogël që e marrin atan, që e bojnë vetlën me ngjyrë me fije japoneze, ose tatuazh, i them kështu, më shkurt nuk e bojnë as pak, te na se nuk është halo ai civilizimi, po them unë këtu si në Kosovë, ose në Tiranë, ose në Shqipëri, në përgjithësi, nuk është këtu te na është pak më mbrapa, nuk e bojnë ato halo, mirë po ka fillu edhe këto. Si Ka përket fillu edhe këto. vetullave me fije japoneze, kjo pas një periudhe të caktuar mund shkaktoj dëme? Jo, nuk shkakton dëm, ajo vetë hekët ngjyra, vetë fshihet dhe del keq natyrale që shukon, mirë po dëm diçka në fytyrë, ose në vetull, në pjesën e vetullës, në pjesën e synit, nuk ka. Nuk ose ajo është një fije e hollë, do të thonë që e merr ngjyrë, edhe e ka atë reflektin poshtë tjetë vetull natyrale. Në bazë të rregullave të parukerisë, si duhet bëhet depilimi i vetullave? Depilimi i vetullave duhet të bëhet në pjesën e lartë, bëhet depilimi me vaks, kurse në pjesën e poshtme bëhet depilimi forma e synit, që shosh masa e synit, që sheki synin, edhe ashtu duhet të bëhet edhe depilimi i vetullave. E jo me i hekun ta hypi shembull vetullën pak më lart, sa ta zmadhoj synin, nuk ka reflekt ajo. Vetulla sot është, e këto e dinë edhe gjithë, vetulla sidomos në fytyrën e femnës, e reflekton fytyrën pamjen e një femnës. Se nëse nuk e ki vetën në rregull, ose nëse nuk e ki vetën mirë, atëherë automatikisht edhe pamja e fytyrës nuk reflekton. Ta ndryshon edhe pamjen e fytyrës, sidomos po them te vetllat e femrave. Kurse te vetllat e meshjeve
zakonisht këtu te ne jam pak më të mbyllt, nuk me hek vetlat një mashkull është diçka pak këtu është absurde te na, pa them kështu. Mirë, pa ajo nuk është në atë aspektin absurde se ti, ajo është pastrimi i fytyrës, pastrimi i vetlës, pastrimi i syrit, pastrimi përgjithësi diçka është reflektim i fytyrës. Se përket të dhënjes formave, shpesher ka tendenca të shumica e femrave, se depilimin e tyre bën edhe me pincetë të caktume. Po, të une bot me pincetë, me pe, me vaks, në cilën njërë është e gaq me klientja, e ka shërbimin të na. Mirë po, unë e kisha me thonë për vetlën, vetë, që shumica e hekin vetë para pasyrës, nuk mund me dhonë se një sy, ku e shef një sy, e ku e shofin dy sy, është dalim shumë i madhë, dhe me thonë reflekton këtë ndryshe, edhe vetla nuk është një që rritët shpejt, edhe me marë atë formën, po vetla rritët nga dalë, e ndërsa ta merë prap atë formë është ka një kodë gjatë, kështu që i kisha si gjëru krej që i të kenë kujdes pak ma shumë të vetla. Po, si duhet bëhet më imbajtja e vetullave? Si kemi lëjë rase, ka munges të fijeve të vetullave, do mos doshme, ka munges të pigmentit, ka munges të vitaminave që kryojnë lëvore, si duhet në mënyrën naturale dhe populore që të bëhet mirë mbajtja, përse cilën femën është të bëhet? Për mërrit vetla, sidomos të femënat, për thëmë une duhet më la me një sinjer shumë të but, me marë ufëll të mollës, une për thëmë ufëll të mollës, edhe me la vetlën, ose me lypak vetlën, ka dhe vaj arogani, vaj gjarpri, ka krejt ato bimore që janë, që mund me përdojrë gjdo natë mbramje me ly, edhe me rrit vetlën, me mbush pjesën e vetlës ku e ki mungesat e. Mirë po shumica edhe nuk kanë, edhe nuk qarkullon, dhe me thonë, qimja e vetlës nuk delmo, edhe ajo është një mundësi, për ato ka dole dhe mikrobelding me fije japoneze që e rimbush ato. Të flasim pak tani më keni edhe metodën që bëni ngjyrosjen e vetullave. Po. Cilat janë mjetet adekuate? Mjetët të kohatë të me thonë është vizatimi vetlëf, mi pike parë, vizatuat vetla, forma mbarët se të klientja shfar forme po e donë, ngjyrosot vetla, mbahët 15-20 minuta, edhe lahët normal, si kur që shelon flokën, edhe e merë atë formën. Mirë po të ngjyrosja e vetlës, atë formë që e merë, me larjet, gjdo larjet ftyrës që e ki, hajo veç fillon mulla, se nuk është dhe me thonë një ngjyrë që rrinë gjatati. Them, mund me ndejt ndoshta një mujë, derin 5 javë, po nuk është si kur me fije që e bon ato, se me fije kur të bëhet vetla, ajo prehet likura. Me thonë, hinë gjyra në likur, edhe rrinati. Kurse të kjo është shembul, të ngjyrosja vetlëve është lahët me kohën, edhe nuk e mon ngjyren për atë sa duhet kohë me mbajt, po ajo që i ka vetla, dhe me thonë që i ka vetla që nuk ka nevoj, edhe i lujmë vetën vetlat e jo mi adhon formën një jashtë vetlës, atëhera jo manë automatike shumë mirë. Nuk ka nevoj me përdojrë mikrobaldingin heq, se e ka vetlën, atëhera vetëm gjyrën e ndëronë. Sa është interesimi i klientelës këtu në Preshep, se përket të një më gjyrosis e vetullave? Kisha me thonë dikun 10%. Shumë pak është, si do mas për një gjyrosis, se sot pekan mundësin edhe me loj senke, për ngjyrosin, mbarët kombinimi veshës, kombinimi flokës, kombinimi ngjyrës, edhe për ngjyrosin ati për ati, ditën tjetër për ndryshojnë, për ndrojnë, edhe është, për të me thonë me ngjyrosin, me mbajt standart një vetull, është për një përqindje shumë e voglë, 10%, shumë e voglë. Qëfar do të sugjeroni gjitha femrave se përket vetullave, ngjyrosis, mirë mbajtjes së tyre, si një profesionist? I sugjeroj unë gjithë gjinin femrore për vetullën, vetulla naturale, që e ka vetullën e vetë, ajo është naturale, pra të s'ka kush fletë kushi, se është naturale edhe mirëmbatja e vetullës, edhe pse e ka vetullën, pse e përdor vajin, i linë vetullat, i ushqen vetullat, ajo nuk të me thonë dishka, une e kam vetullën edhe nuk e përdori se s'kam nevoj, jo, nevoj kanë gjithë për me mirëmbatja tonë, është një reflektim i ftyrës në zdo përmbajtje të vetlës. Dhe gjithë kohës jeni këmgull se vetula është faktor kryesor për dukjen e bukur të ftyrës e femrës. Faktori kryesor është vetula.
Me që jemi edhe në prag të festës së 8 marsit, nuk mundem pa ju parashëruar pyetje, çfarë është interesimi që të vinë në studion e parukerisë ku ju drejtoni, të rregullohen, keni kancaktuar termine? Para, po them këton, bukvalisht para 2-3 viteve ka qenë interesimi shumë më i madh, ka pas shumë festa, dhe me thonë tubime për ditën e gruas, për 8 marsin, ka pas shumë organizime, ma shumë se tash, këtë vetë une nuk jam të po halo asë një kërkes, se nuk ka, nuk u shpal halo asë një që të bohët dikond, ose mblidhën dikond, 8 marsin para 2 vitëv, 3 vitëv, 4 vitëv, unë bajtë shumë ma shumë, e kurse vitin e kalume dhe këtë vitë kara shumë ma poshë se sa në vitëve kalume. Për këtë festë, çfarë u sugjeroni gjitha grave që mendojnë të shkojnë do një mbrëmje solemne? Ajo është mbrëmje e grave. Do të thotë ati shkon vetëm gratë shkojnë edhe është jo dishka me dalë, se nuk o darsëm. Është thjesht një festë, një mbrëmje për gra. Një grimi letë, flok një fenirim, nuk të me thonë në të bëj flizurë edhe shkoj ati se nuk është darsëm ose diçka, po 8 mars jo 8 mars dita agruës, fenirimi edhe një grimi letë është shumë ma thjeshtë edhe ma mirë duke se sa me flizurë e ku diju në me shka. Kjo është sugjerimi që parë. Kjo sugjerimi është mbi naturali, nuk është asë kusht tjetër. Agron, falemderi që ndove kot, ishe pjesë e programit tonë dhe t'jip një gjitha këtu informacione për të rishikuesit tanë, me theks veçanë për botën femrore, se i përket mirëmbajtjes, e posaçërisht rolit për mirëmbajtjen e vetullave. Ju urojmë suksese në punën e mëtutjeshme. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, detyre minutave me ne në studio ishte parukeri Agron Mehmeti në kuadër të studios së parukerisë Agihesh Specialist. Unë njoftoj që qëndroni në mëtutje me programin e radio televizionit Prosheva, duke i uruar shikim të këndshëm.